se shumë me rëndësi ta dim opinionin tuaj. Do ishte mirë që ti ndërpritet puna këtyre institucioneve arsimore? Për mendimin tim po. Për mendimin tim po. Se Për shumë arsye, për këso shumë qëndrimi arsye, s'kam dëgjuar deri më tani për në shumë opinionin arsye, publik për kosovar. shumë arsye, unë jam i mendimit që ndërpriten edhe sa më shpejt e mundur të jetë. Pavarësisht nga mënyra, e dini pse këto sot janë atraktive për nxënësit në këto shkolla? Për faktin se shkollën tonë e kemi të dobët. Po kjo s'ka dyshim në A pra këtë. të lutem, tashi, të frymë një diçka tjetër dhe të bëjmë një autogol politik për të ardhmen dhe të lejmë pasiv shkollat tona, atëre sigurisht që kjo nuk mund të justifikohet dhe nuk mund të Po lejohet veprimtaria arsimore është e nga shtrirë në 160 vende. Le të jetë, ne jemi përgjegjës për vendin tonë, nuk Po. jemi përgjegjës për 160 pse këto vende. 160 vende tjera nuk Se, po e bëjnë një gjë të tillë? sepse askundi nuk mundet me i fut tjetri me i marr peng të tjerët siç futen në Kosovë. Jo, po flas pse në